Kryetari i presheves Shqipërim Arifi për CNN ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po përpiqet të jetë Zelenski i Ballkanit. Ai përdor argumentin e shtetit ligjor në mënyrë retorike dhe populiste. Ai dëshiron të jetë Zelenski i shqiptarëve, u shpreh Arifi, ndërsa shton se mënyra më e mirë që të përmirësohet situata është Kurti të bëjë atë që kërkojnë aleatët perëndimor, pra të punojë për të krijuar një asociacion të komunave me shumë serbe në veri të Kosovës. Lidhur me këtë qasje të Arifit ndaj Kurtit, ka reaguar deputeti shqiptar në Kuvendin e Serbisë, Shaib Kamberi. Ai thotë se me këtë qasje të parit të përsheves kundër Kosovës, asnjë shqiptar i luginës së përsheves nuk pajtohet. Kritikat e paargumentuara të parit të përsheves harrojnë apo mohojnë faktin se ishte autokrat Vučiće, ai që pas takimit të orit deklaroi se nuk ka nënshkruar se i dhëm dora e djathtë. Dhe se kjo do të zgjas për 4 vite të ardhme. Ai shkon as larg sa që akuzon kryeministrin e Republikës së Kosovës se nuk po e krijon asociacionin e komunave me shumë serbe, pa kërkuar as edhe një kusht të vetëm për përmirësimin e pozitës të shqiptarëve të luginës së Preshevës. Me dekada është diskriminuar nga Beogradi. Analisti Binak Magjaraj në një prononcim ka komentuar zhvillimet e fundit në vend, përgatitur zhvillimet në 4 komunat e veriut. Ai ka thënë se shqiptarët në vitin 1999 ishin dëbuar nga shtëpitë e tyre në veri dhe akoma sot e 24 vjet nuk janë kthyer. Sipas tij, atje nuk ka as xhami as shkollë në gjuhën shqipe, që më parë ishin. Ezmedin Spahiu kishte deklaruar se pushtetit në 4 komunat veriore, para se të shkojë në zgjedhjet e parakoshme, duhet i përfundojë 3 detyra që sipas tij janë shumë të rëndësishme. Rindërtimi i gjamisë të ura ibrit, e cila është shkatruar gjatë luftës nga forcat serbe, e cila për 24 vite nuk është ndërtuar. Hapja një shkollë në gjuhën shqipe dhe bosnjake në komunat veriore të Mitrovicës dhe hapja urës së ibrit. Këto janë kërkesat imediate të domosdoshme për të cilat komunat në veri duhet të sjellin vendime para se të shkohet në zgjedhjet e reja, sepse janë në harmoni me ligjin dhe kushtetutën, sepse zgjedhjet atje ishin legjitime dhe të pranueshme edhe faktori ndërkombëtar. Vendime këto të cilat duhet të jenë obligative dhe për kryetarët që do të vinë pas zgjedhjeve të ardhshme, të cilat nuk mund t'ju ikin. Këtyre kërkesave duhet shtuar dhe sjellja e një vendimi për kthimin e popullatës shqiptare, e cila me dhunë është shpërngul nga veriu për te ibrit. Siç dihet në tërë Kosovën dhe në veri, saldoteska serbe Miloševiće të gjatë luftës ka kryer krime dhe masakra ndaj popullatës shqiptare në veri të Kosovës, duke i deportuar me qindra e mira shqiptar nga veriu Kosovës. Tre media gjermane shkruen për Ballkanin, tre miqt më të mirë të Putinit, për strategjinë e dështuar të SBA-s dhe BE-s dhe për dominimin e Serbisë që duhet thyer. Rusia në Evropë mund të mbështetet në tre aleat: në shtetin anëtar të BE-s, Hungarinë, vendin kandidat Serbinë dhe në gjysmën e Bosnjë-Hercegovinës të kontrolluar nga serbët e Bosnjës. Sundimtarët janë besnik ndaj Putinit, ndonse me nuanca të ndryshme. Milorad Dodik, presidenti i Republikës Serbe të Bosnjës, e drejtoi politikën e tij me vendosmëri drejt Moskës, shkruan gazeta gjermane. Moska po përfiton nga përpjekjet e Dodikut për të transferuar Bosnjën në një konfederat shtetësh si një hap paraprak drejt shkëputjes së mëvonshme të pjesës së tij të vendit, sepse trazira si rezultat janë të rëndësishme. Autori i këtij artikulli thekson se Dodik, të cilët e quan partner i vogël i Putinit në banja Luk, kohët e fundit u përball me pengesa. Gjermania fillimisht ngriu dhe tani pezulloi plotësisht 4 projekte infrastrukturore në RSM me vlerë më shumë se 100 milion euro. SBA-ja në fund të korrikut vendosi sanksione ndaj 4 zyrtarëve të lartë të RSS dhe javën e kaluar, prokurori publik i BE ngriti një padi kundër Dodikut. Eurodeputetja Viola von Kramon ka deklaruar se Kosovës po i mungon kredibiliteti në mesin e faktorit ndërkombëtar. Ajo thotë se Kosova duhet i përmbush obligimet e saj para se të flasë për palën serbe. Problemet të juaja nuk i zgjidhni duke kërkuar fajin diku tjetër. Kështu po i komenton zhvillimet e fundit politike në Kosovë eurodeputetja gjermane Viola von Kramon. Ajo thotë se Kosovës po i mungon kredibiliteti në mesin e komunitetit ndërkombëtar, prandaj ajo bën thirrje që sa më shpejt të nisë zbatimi i marrëveshjes me Serbinë. Momentalisht nuk pushon vullnet politik nga asnjëra palë për zbatimin e marrëveshjeve. Kosova është mënyrë të fokusohet në më shumë tek vetja dhe të kryej obligimet që i ka marrë përsipër. Ju nuk mund të bëni kurfar ndryshimin nëse drejtoni gishtin diku tjetër, sepaku ky është qëndrimi i institucioneve kryesore të Bashkimit Evropian. Nëse Kosova dëshiron të bëhet një lojtar e rëndësishme në mesin e komunitetit ndërkombëtar, atëherë duhet ta dëshmoj fillimisht. Kramon thotë se do të ishte një veprim i durr nga Prishtina nëse largohet tërësisht një sit speciale të policisë së Kosovës nga objektet komunale në veri. Vizita e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në dy komunat me shumicë shqiptare, Tetovë dhe Qair, ka trazuar politikën në vendin e rajon.
Reagimet e ashpra ka patur në Maqedoninë e Veriut, të Serbi dhe në Kosovë. Ai ka qëndruar atje me ftesë të kryetarit të Qairit, Isarganiu dhe atit të Tetovës, Bilal Kasami. Në Qair, Kurti ka marrë pjesë në përurimin në një rrugë me emrin e veprimtarit Adem Demaçi, e ndërsa në Tetovë shpritur me flamuje simbole kombëtare shqiptare. Pas kësaj vizite, ka reaguar presidenti i Maqedonisë së Veriut, i cili ka kërkuar që organizatorët të sankcionohen për provokime nacionaliste. Organizatorët e tubimeve publike në Tetovë dhe Qair duhet të sankcionohen ligjërisht për shkeljen e dispozitave ligjore për përdorim e flamurit dhe himit shtetëror dhe flamujve dhe simboleve të komuniteteve, duke injoruar plotësisht simbolet e shtetit. I bëj thirrje organeve kompetente që sa më parë të kryejnë procedurat e parapara, nënvizoi ai. Ana tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić e ka konsideruar si skandal i skandaleve. Një 26 vjeçar ka gjetur vdekjen mëngjesin e sotëm në Bulqiz, pasi një konflikti është qelluar me Kaçavit. Gjaja ndodhi në fshatin Homesh, njësi administrative Shupenc. Viktima është identifikuar si Drikten Manjani. Nga të dhënat hetimore ka dyshime se mes autorit shtetas si Dorian Dema dhe viktimës ka patur një konflikt të vjetër që degradoi në krim. Në rrethana të paqarta Dema goditi me Kaçavit të rion, duke marrë jetën dhe më pas u largua nga vendngjarja. Policia ka vënë në prangë autorin. Aktualisht policia, por edhe prokurori i çështjes është në vendngjarje. Strategjia e presidentit Vladimir Putin në Ukrainë është imitimi i strategjisë së përdorur nga Slobodan Milošević në Jugosllavi. Kështu ka deklaruar analisti Janus Bugajski, sipas të cilit Rusia, vëllai më i madh, po përdor gjithnjë më shumë metoda të vëllait më të vogël, edhe rezultatet në mënyrë të ngjashme do të kulmojnë me thyrjen e Federatës Ruse. Ashtu si bëu Gradi në vitin 1990, Moska pa përdor 4 komponent kryesor në sulmin e saj ndaj Ukrainës: justifikimet historike, dezinformatat, konfiskimet territoriale dhe etnocid ose gjenocid. Nacionalisti serb thot se kombi i tyre solli qytetërimin në Ballkan në mënyrë të ngjashme me pretendimet nacionaliste ruse për perandorinë e tyre më të gjerë. Ata mburrën se kisha ortodokse serbe është më e vjetra në rajon, edhe pse kisha ortodokse bullgare u krijua treshëku më herët, dhe ankesimi i Serbisë nga Bullgaria në shekullin e 10, solli alfabetin cirilik dhe tekstet fetare slave në Serbi. Në mënyrë të ngjashme, Moska është përpjekur të përvetësoj kishën ortodokse të Kyivanit prej shekujsh dhe pretendon se kisha ortodokse ruse përfarson Romën e tretë, shkruan Bugajski. Kremlini prodhon arrivatat e rem për të diskredituar viktimat e tij dhe përsërit shumë nga akuzat e ngritura nga Beogradi kundër bosnjakëve, kroatëve dhe shqiptarëve. Ukrainasit përshkruan si nazist, terrorist dhe kriminal, madje akuzat për marrje organesh tani trumbetohen duke imituar pretendimet e rrem të Beogradit kundër UÇK-s dhe liderëve të shtetit të Kosovës. Një qëllim kryesor rus në Ukrainë është sekuestrimi dhe ankesimi territorial për të zgjeruar perandorinë ruse post-sovjetike. Deklarata se të gjithë serbët duhet të jetojnë një shtet tani, përsëritet dhe për rusët nga Moska. Me 11 korrik, qeveria Kosovës do të lëshon të një komunikat për të dhënë detaje për marrëveshjen për shtensionimin që u arrit në Bratislavë mes Besnik Beslimit, kryenegociatori i qeverisë Kurti dhe Miroslav Lajçak, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian. Marrëveshja rezultoi me zbythjen e Kurtit, duke tërhequr tashmë shumicën e policisë së Kosovës për rreth ndërtesave komunale. Megjithatë, rreth një muaj nga marrëveshja e Bratislavës, përveç zbatimit të plotë të pikës së marrëveshjes për tërheqjen e prezencës policore në dhe objektet komunale, ende nuk ka një plan të qartë për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në 4 komunat veriore. Jo shumë larg nga marrëveshja e Bratislavës, i dërguari posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, do të jepte një përditësim të fundit të zhvillimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë para Komisionit për Marrëdhëniet e Jashtme të përfaqësuesve. Duke adresuar shqetësimet e ngritur nga republikani Thomas Kin, Escobar përmendi planin 3 pikësh të SBA-s dhe BE-s, që synon deeskalimin të situatës dhe nditjen e stabilitetit, lidhur me hapat e palëve drejt e përshkallëzimit. Escobar tha se kërkoshin përpjekje të mëtejshme nga pala kosovare.